1955. Mjekët kryen transplantin e parë të veshkave në botë, në një spital të Chicagos në Shtetet e Bashkuara. 1963. Gjykata e lartë e Shteteve të Bashkuara kërkon heqjen e detyrimit për recitimin e vargjeve të Biblës dhe lutjeve të Zotit në shkollat publike. 1972. Në SBA pla skandali Watergate-it, 5 vetë të lidhur me Partinë Republikane të presidentit Richard Nixon u kapën nga policia duke vendosur përgjues në selinë e demokratëve. Personat e arrestuar u akuzuan fillimisht për vjedhje, por se rezultati i këmbgulljes së gazetarëve Woodward dhe Bernstein u zbulua që rasti ishte një komplot politik kundër Partisë Demokratike. Kjo solli dhe dorëheqjen e presidentit Nixon. 2019. Ish presidenti i Egjiptit Mohamed Morsi, i rrëzuar nga pushteti 6 vite më parë me grusht ushtarak, humbi jetën në sallën e gjyqit.